Sot në një emision televiziv ishte ftuar në studio ish banori edicionit të dytë të Big Brother VIP Jori Deli, kur modelja e njohur ishte brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri ka pasur aludime se me saj dhe Luizit ka patur një romans para se ata të futeshin brenda, por ja si qëndron e vërteta. Jori shpret, Luizi nuk ishte fare i vërtet aty brenda. Ai thoshte që ne kemi qenë bashkë dhe unë i thoja mirë-mirë. Jam e lumtur për Luizin dhe Kjarën, pas që më kishte dalë një video në TikTok që unë provokoja Luizin. Isha e shtrirë tek divani, por unë jam shumë e gjatë. Kisha zgjatur këmbët me atë qëndrimin si çun. Në atë moment isha përgjumësh, më kishte dalë pak gjokse dhe njerëzit thonin se e kisha bërë Kastile. Nuk ka pasur dhe nuk do të ketë kur gjë mes meje dhe Luizit.